Pas bankës botërore dhe fondi monetar në ndërkomtar, parashikon se ekonomia e Shqipëris do të rritet me 3.6% gjatë këti viti. Në vlerësimin e mëherëshëm, atë të muajt prill, FMN beson të se rritja ekonomike vendit këtë vit do të ishte vetëm 2.2%. Për i të shmërit më optimiste për Shqiprin, institucioni më i madhë kredi dhënës në botë i mbështet kërësisht të kecuria e mire turizmit, ndërtimit, shqitblerja e pronave dhe buqësia. E curia e mire e këture degve për fondin monetar në dërkomtar do të bëjë që ekonomia vendit të rritet me satarisht me 3.3% gjatë vitit të ardshëm dhe 3.5% deri në 2028-ën. -në. në raportin e vjeshtës të sapo publikuar ku analizohen të gjitha ekonomit botrore, fëmë në parashikon se në rajon do të jetë mali zi shteti me rritjen më të lartë për këtë vit me 4.5% ndjekur nga Kosova me 3.8%. Serbia dhe Bosnia-Hercegovina janë dy vendet që, si pas fëmënë, do të kenë rritjen më të ullit ekonomike me 2 dhe 1,6%. Për i të shmëritin gjashme me fondin monetar nëndërkomtare bankën botërore, kanë edhe Ministria Financave e Financave Ekonomis bashk me Bankën e Shqipëris, të cilat presin që ekonomia vendit këtë vit të zjerohet me rreth 3,5%.